në ngjarjet më tragjike që ka ndodhur kohët e fundit në Shqipëri. Sepse është sulmu jo vetëm një repart ushtarak, por kryesorja janë sulmu bluzat e bardha. Sot mjekët dhe gjithë bluzat e bardha thirrën me komandantin e gardës, i cili e pranoi që ato kanë qenë forcat gardës që kanë ardhur me dy ato blinda dhe me disa makina. Nuk i ka munguar asnjë gjë si baza materiale dhe kundrejt kësaj dhunë që është ushtruar ndaj personelit të spitalit, ndaj në drejtorit të spitalit, i cili është i traumatizuar dhe i sëmurë.